along with Oriana Palushai. She is going to be giving a speech as well. Unë jam Floriana Palushaj, kryetarja organizatës e studenteve shqiptaro-amerikan në Universitetin e Oakland. Është një nderë dhe privilegj të flas para jush në këtë mbrëmje të veçantë. Së pari, duhet të falenderoj secilin prej jush për pranimin tuaj këtu sonte. Jemi mbledhur për një qëllim shumë të rëndësishëm, për të ndihmuar komunitetit në Pukë Shqipëri. Në këtë mbrëmje bamirësie, secili prej nesh ka mundësi të bëjë ndryshimin që dëshiron të shohë në botë. Pukë, një qytet i vogël në zemrën e maleve shqiptare, është një vend që ka një nevojë të madhe për mbështetje. Njerëzit atje përmballen me sfida të shumta, por kanë një guxim dhe një shpirt të pathyeshëm. Kjo është arsyeja pse ne, si organizata e studenteve shqiptaro-amerikan, kemi vendosur të marrim përsipër të organizojmë këtë event. Nënë Tereza, një figurë simbolit mbarë e njërzore dhe shërbimit ndaj të tjerve. Ashtë burim, frymëzimi për ne të gjithë. Ajo na ka mësuar se veprimet e vogla, të bara me dashuri të madhe, janë ato që sjellin ndryshime të mëdha. Motrat e Nën Terezës në Pukë vazhdojnë këtë mision, duke u kujdesur për të smurt dhe të varfrit me përkushtim dhe dashuri. Motrat e Nën Terezës po bajnë një punë të mrekullueshme në Pukë. Ato nuk po përhapin vetëm besimin kristiane, por po ndihmojnë njerëzit edhe në nevojat e tyre të jetës. Banorët e Pukës janë relativisht më të varfër në krahasim me pjesat e tjera të Shqipërisë. Në Pukë, rreth 22% e njerëzve janë katolik, dhe 78% janë musliman. Motrat janë aty për të gjithë, pavarësisht nga feja e tyre. Ato ndihmojnë njerëzit e sëmur të marrin ilaçe, karoca me rota, krevete, rroba e të tjera. Gjithashtu, ato ndihmojnë familje që nuk kanë mundësi të paguajnë qiran ose faturat e shërbimeve si elektriciteti dhe uji. Madje, ato paguajnë edhe tarifat shkollore për fëmijët kur familjet e tyre nuk kanë mundësi. Këto motrat janë si engjëj në tokë e po ndihmojnë pa dallim feje. Atje jetesa është e vështirë, prandaj ndihma e tyre është aq e çmuar. Ato sjellin shpresë dhe mbështetje, duke ofruar njerëzve ndihmë me gjërat themelësore që shpesh i marrin për mirëqena. Pra, ato vërtet po përmirësojnë jetën e njerëzve në Shqipëri. Mendimin tonë këtu sonte, ato do të jenë në gjendje të ndihmojnë edhe shumë më njerëz. Ju falenderoj shumë gjithë sonte që keni ardhur me na ndihmuar dhe kam dërin të aftoj tani famullitarin tonë e kishës Shenpalit, një ndër veset më të mëdha shqiptare komunitete këtu në Detroit, zotri Dëmfret Kalaj. Nere në falenderim të Zotit për gjithë qatë mirë që gjenë adhuratën e jetës e të familjes e të fest, kisha mi u lutë që unë në kam, e të athojmë një lutje falenderimit për para Zotit e ti lutena për me e beku poplin shqiptar e mënyrë veçan të rinin shqiptare. Në mëndatit i të birit e të shpirtit shëllë. O ati dashtën, qëfar dësaj aktivitetit njërzor e shëqënor, gjithmonë është inspirume për i shpirtit shajtanin, është supërtume për i tejet, edhe vetëm në përmjet tejet mundet me ka një sukseshëm. Pra nëj, po të falenderoj me gjithë zemër për këtë rinit mërkullushme, për këtë shuqat shqiptarë amerikanët, studentave, këja organizatë studentave këtu në Amerikë. Ata po mendojnë për ata që janë në vujtje, sepse ti vete ke identifiku vetën tane me matë vorfnin edhe matë voglin. Qa do që të bani për matë vorfnin e keni ba për mu, thotë birjot e Zotë jo Jezu Krishti. Pra ne po të lutë në atë bikimi jëtë me kenë mirinin tonë shqiptare, mirinin e tanë botës që në rallë partë një ofin ty, pranojnë ty dhe në ndëritimin tanë të rritë në fejnë pashën dashni edhe të kryin misionin që i ketë saktu qysh për fillimit në këtë jetë në këtë botë. Pra ne po të lutë në me në beku tanëve organizatorët e kësaj darke, tanë pjesmarit në këtë darkë, studentat tonë edhe buken që e kena marë për mirësis tane, në për Krishtin, Zotin tonë, amen. Në mëndatit birit e shpirtit shajt, amen. Ju lutëm ullu një nëjën, falimin e ersë,
Nuk kam mend për me majtë një fjalë të gjatë, veç se du mi u thanë, vetëm dy fjalë. Jam me të vërtet i gëzuar, jam me të vërtet i gëzuar. Adin për ju studentat, për ta një të pranishëm që jeni këtu, për këtë iniciativë kaq të mërkullueshme, kaq të mërkullueshme që i tokon popullit shqiptar, nërt për sosën. Shive vlazën e motra, Jezu Krishti, që ashtë kur thëmë, ashtë urtia hynore, është urtia hynore, thot, pa mu nuk mundi me bakur gja. Ma besoni mu, këtë nuk ashtë se e thot kisha në atë kuptimin privat, ose e thot i prift, ose e thot një filozof, ose një imeqen. E thot zot i vetë, pate nuk mundi me bakur gja. E kam ba prov njëtën teme personale, e kam ba njëtën për nërshimin total, rajsor, tjash zakonshem, që e kam përjetu kur jam ba prift. Ma beso një mu, kur kam ka njëri, kam ledzu shumë libra, s'ka pas libra që kësha me thanë që ka këgzistu në gjunë Shqipës, si se kam ledzu, në është ta përjashtu ata shkencorë. Kur kam ledzu në nidhin, për herë të parë, kam neti mahnitën. Nuk e kam pas me në mu ba prift. Asi ez, u ka shkun me në kur jam ka njëri me ba prift. Kam pas qef mu ba doktor, kja ka ka ndeshkira jane. Kam ka 24 vjetë që kur e kam ledzu në nidhin, për herë të parë, unë gjithin, edhe i këshu këmë kërë njësot prift. Jam mahni, me atë pachen, me atë mirësin, me atë perspektivat e jasë zakonshme që i hapë të unidhi. Edhe kam menua, kam thanë, për dhe sa këmë unidhi shajtë, feja, më kalan mu një gzime, një pachë atë që të jasë zakonshme, kisha me mujtë mi alan edhe tjerëve. E kam marë falas, edhe falas du me alan. Ma një me një ketë, për nejtë që jam shumë i jasë këtë, në falë njësë jam të olidh i fije me fenë, po aty është baza themeli gjithë qajë. Ju e dini që në Greqi ka shkënqy filozofia, për i fjallës greke, filo do me thanë dashni, sofia do me thanë knowledge, pra filosofia do me thanë dashnia për ditunin, kurse në Izrael ka kanë theja, do me thanë ka kanë jeta mistike. Edhe një moment vjen Filipi edhe i thot Krishtit, ka nërë dy grek edhe dojnë me fol me ty. Edhe kur e mërë vesh Krishtit që ka nërë dy grek me fol me te, i thot Krishti, gjithë shamaroj, everything finished. Pse thot finished? Ari pse thot finished? Në kjo ofse për kristianizmin, ka në mu interesut me shmit, bota ka me shku perfekt. Ma besoni mu i këtë gjanë, janë dy fjallë që jashtë gjuhë në angleze e shqiptare, jashtë fjallë e wisdom and knowledge, e kena në shqip urti e dituni. Ba mi pyt njërzit me hap vokabularin, Webster vokabulari me thanë, që ashtë wisdom, që ashtë urtia, nuk din me ta spjegu. E menojnë se urtia ashtë eksperienca jetës, po në vërtet eksperienca jetës nuk ka urtia, dituni. Urtia ashtë ti edhe zoti, sa ma shumë e një vedin e përmjet zotit, ashtë ma shumë i urtje. Kurse ditunia ashtë principle of mind, ashtë privilegji manes, sa ma shumë e një botën, sa ma shumë që dish filozofi, geografi, histori, shkenca, gjithë që ashtë ma i me që mje. Por nuk do me thanë gja se je i urtë. Nuk mundesh me thanë se je i urtë, se je i me qëmë. Njerëzit mundem në pas 5 ose 10 PhD, por nuk do me thanë gja se janë njerës të mirë.